Dy fatkeqësitë më të mëdha të Shqipërisë parakaluan ditët e fundit duke shuar çdo shpresë që një shqiptar I thjesht, se I mesme nuk ekziston më, mund të ketë pasur edhe në ëndrat e veta më të guximshme, Sali Berisha dhe Edi Rama. Për të pari nuk ka nevojë për shumë komente sepse u shfaq ashtu siç është, I vetëm me Floriana Garo në krah, që çfarëdo që të bëj thjesht është në vendin e gabuar. Ndërsa I dyti Edi Rama ka tronditur dhe shuar edhe shpresat më të thella të vetë socialistëve si fillim e pastaj të gjithë shqiptarëve. Nuk po flasim për protagonistët e hapjes fushatës së tij, për Blendi Gonxhen me shokë shoqe që pasi futën mikun e tyre të fundit në burg, po shijojnë si hienat gjakun e një çifti të zënë rob, por për atë që u pan ditën për diell dhe që është thjesht e pabesueshme, është tepër makabre për të qenë e vërtet. Ajo që u organizua me justifikimin zyrtar të hapjes së fushatës elektorale të PS-s nuk ishte tjetër veç se përshfaqja në publike një kulti diabolik, të dal nga rrethet më të thella të ferrit që kërcente e këndonte. Kur nuk ishte parë një gjë e tillë më parë, kur nuk ishte parë një vallëzim mbi vdekjen si ai 12 prillit në Tiranë. Asnjë fjalë për politikën, për llogaridhënien e këtij 4 vjeçari, çfarë do të thonë edhe sikur. Asnjë ndjenjë përgjegjësie për pushtetarët që sot janë në burg, për të paktën një premtim që disa gjëra do të ndryshojnë në të ardhmen, asgjë. Veç tallava dhe formula e prishur e një kryeministri që çfarë nuk ka shpikur deri më sot për të mos folur për ato çfarë janë vërtet jetike në këtë vend. Dhe që është i ambitor, asnjë shenjë Parti Socialiste në mitingun e hapjes fushatës. Një flamur ose ndoshta një simbol. Asgjë. Lideri foli, djajtë vetë vegjël e dëgjuan dhe duart trokitën. Ndërta edhe njerëz që burgun e kanë çështje dite dhe u shpërndan. Doktrina e antarësimit në BE në të cilën nuk beson as Rama vet, është lejtmotivi më I dobët që një parti ka kënduar deri më sot. Ndërsa nga nesër do të fillojë kënga e bufit kënetës. Ky është fundi politik I një klase dhe fundi çdo shpresë për përmirësimin një shqiptari. Përfundimisht Shqipëria është varur në një Fiat Hall, ai sa mund të tjerë një merimang dhe askush nuk mund të vërbast për të. Ka edhe disa zëra ndryshe në këtë fushat, qorri e llapaj, por ata janë aq të dobët, sa edhe sikur të fitojnë ndonjë mandat. Djajt që të mëdhenjt kanë pjell, në mos do t'i tjetërsojnë edhe këta, do t'u heqin çdo fije totalitarizmi zëre. Mirë në